Gjykata ndërkombëtare penale ka lëshuar të njëjtën fletaresti për kryeministrin e Izraelit Benjamin Netanyahu, ish-ministrin e tij të mbrojtjes si dhe komandantin e ushtrisë së Hamasit Mohamed Deif, duke i akuzuar ata për krime lufte dhe për krime kundër njerëzimit, për luftën në Ripin e Gazës dhe për sulmet e tetorit 2023 në Izrael. Netanyahu e dënoi fletarestin e lëshuar ndaj tij duke thënë se Izraeli kundështon me neveri veprimet absurde dhe të rreme. Në deklaratën e lëshuar nga zyra e tij, ai tha se nuk ka asgjë më të drejtë se sa lufta që Izraeli po kryen në Gaza. Ministria e Jashtme e Izraelit në shtator njoftoi se kishte dorëzuar argumentet ligjore që sfidojnë jurisdiksionin e gjykatës ndërkombëtare penale, duke argumentuar se gjykata nuk i dha Izraelit mundësi t'i hetoj akuzat përmes institucioneve të saj para se të lëshonte kërkesën për urdhër arrest. Vendimi i gjykatës ndërkombëtare penale nënkupton se Netanyahu edhe të tjerët tani kërkohen ndërkombëtarisht si të dyshuar dhe ka të ngjarë t'i izolojë ata edhe më shumë. Njëkohësisht, ky vendim ka mundësi t'i ndërlikoj përpjekjet për arritjen e një armë pushimi për t'i dhënë fund luftës mbi një vjeçare mes Izraelit dhe Hamasit, grupit palestinez të shpallur organizat terroriste nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Megjithatë, këto urdhër arreste mund të jenë të kufizuara në praktik, duke qenë se Izraeli dhe aleati i tij kryesor, Shtetet e Bashkuara, nuk janë anëtar të kësaj gjykate, ndërsa disa zyrtar të Hamasit janë vrarë tashmë në këtë luftë.